adhurues të basketbollit në platformën numër 1 në Shqiptari Art Motion, kudo që jeni duke na shikuar këto çaste, Kosovë, Shqipëri, trojetona etnike, Evropa apo Amerikë, mirë se erdhët në përballjen midis Sigar Prishtinës, e cila aktualisht renditët e pesta me 5 fitore, 5 humbje. Shumë po e shihni edhe peshë statuese Azemi, Burns, Visariu, Haxhosa dhe Kramer, dhe te bashkimi do të luajnë Anderson, Cousins, Lake, Ismaili dhe Zeqiri, pra Cousins po kthehet sonte nga lëndimi. Minuta Arjan Azemi 38 e gjys, Bailey 33 dhe Kramer 32, ndërsa Don Polloshka i lënduar në pozitën e postit të ulët atje tentim dhe realizon Burns. Lëvizje bukur mashtruese tentim e Andersonit, i cili realizon treshe dhe ndalet në mënyrë të palejuar. Azemi atje dysi e përbiron për të Lejsonit shpejt, lëviz topi në tentimin e tij të parë, me njëherë realizon atje. Dalet atje për pak Visariu sa nuk ja volli topi. Edhe njëherë Iken Wamu bombardon me 2-3 shërësh dhe tani kemi një është në loj ish Prishtina si bukur atje në thellësi, asistin nga Polloshka për 14 me 19. Anderson, sa bukur e kalon atje, deporton me një akrobacion. Tenton Lejson Zeqiri për 3 pikë. 6 presje 3 tresheve të realizuar. Sa bukur edhe njëherë, vazhdimisht e kemi jo efikasiteti, doni tentojnë, nuk realizojnë në anën tjetër. Burns për mysafirët të ndeshje, dy skuadra. Sa bukur e vjedh topin atje. TJ Bickerstaff fluturon dhe koshin e shmonton për 21 me 27, e rikthen plus 6-in. Vazhdimisht bashkimi po ik në 7-8 pike përsi, Prishtina po afrohet në vetëm njëherë ishte Prishtina në përsi për 1 pike në fillim. Sa bukur atje. Deporton Bailey dhe realizon për 23 me 27. Dion Haxhosaj do të toj këtë top. Bailey e kërkon topin. Sa bukur për mrekulli, deporton në thellësi. Të pjesës së parë Burns lirohet atje Don Polloshka nga distanca. Nga çfarë distance? Pika 10 kërcime, Kelby Kramer. Për mrekulli, Dequan Lake. Këte asistim të Lejson Zeqirit nuk e qënë huq dhe e rikthene përsin. Minimale për bashkimin, 32 me 33. Nuk hapët shpejt atje Lejku, mirë po. Bailey përballë ka Lejsonin, Lejsonin, edhe një treshe 39 me 36. Lake kësaj radhe Anderson, edhe një herë ngjajshëm sikurse vazhdimisht është duke ndryshuar rezultati janë. Lake in your face. Një poster atje Kramerit për barazim rezultati në një situatë pa dalje. Cousins e mbyll me Lekun, po si për bashkimin lufte Cousins dhe Burns, Bailey dhe edhe njëherë Kramerit i jashtëzakonshëm muri pa kalueshëm, Arjan Azemi coast to coast për barazim rezultati. 10 pikë të tij deri tash është ky kërcimi i dytë dhe Anderson, Dionin betët i vetmuar, lëvizje bukur mashtuese, Bailey krijon vetës hapësinë dhe realizon çdo gjë ngushtë. 58 me 57 kthehet në lojë atje. Dop nga Krameri. Çfarë tre? Çfarë treshe? Edhe banka e bashkimit po kesh atje dhe po dhe kapën kokën me të vërtet. Për mrekulli, deporton në thellësi atje në gjuajtje Nwamu, luan 1-1 me Burnsin, tenton dhe edhe një herë sonte
13 pikë të Iken Wamu, treshja e 4. Deporton Ariana Zemi në 100-ën e fundit atje, bashkëpunim fenomenal i fundit, 2 pikë për si Lake. Oj, nëse vazhdon kështu po don me bo triple-double me banane. Kelby Kramer është bukur atje, Lejsoni e vjedh këtë top për mrekulli, deporton në thellësi dhe realizon Lejson Zeqiri. Shkon deri në fund nga një pozitë e vështirë, tenton dhe realizon DeAndre Burns, ndërsa Jovovic reagon me njëherë me time-out. Të shohim Kian Anderson e kap topin, sekundat po shkojnë, Anderson tenton, nuk realizon, Bailey e kap topin dhe edhe një ndeshje e fituar me shumë mund për Prishtinën pas Rahovecit. Ja përshëndeten atje Kakiusis dhe Jovovic.